Sigaloni. Meshlet. Kapitel Sarah. Kjo ngjoja. Si e? Meshlet. Familja si është? Mos u dorëzoni. Jo, jo. Me 25 prill gjithë bashkë. Mira si e? Si kalon? Me shëndet, familja si është? Si po shkojnë punët apo mos pyet thoj? Mirë, hajt. Tore gjithë mirat. Si kalut? Si kalut? A jeni mirë? Fort, si kalon? A që të presim ndryshim nga ju, situata është vështirë? Situata më e vështirë se kaq s'ka qenë. Jo, nuk ka qenë, nuk kemi kushtet. Po kjo na ka bashkuar të gjithëve, se ne kemi gjë si shqiptar. Ku përballemi me kriza të mëdha, bëhemi të gjithë bashkë. Dhe bashkimi 25 prill ka përqenë bashkimi më i madh. Po, nuk e presim ndryshimin e vot. Për ndryshim. Aktivitet në më të keq se çështë ashtu nuk ka sikur. Ka pasur 3 lokale, ka hequr nga puna 7 veta më thotë. Por momenti se po vazhdon të heqim akoma me këtë situatë është edhe realisht. Njerëzit janë katastrofë. Qa kanë qenë, quna të ri apo krye familjarë? Kemi dhe krye familjarë dhe quna të ri. Për quna të ri i kemi qera, si një vërësit në rrëndët, me qera që 300.000 e kënok, 303.000 e. Në paguash qera, në ushesh, në lash, në kërë e këmë. Dhe në logaria? Sigurisht jo. Sa ko ka që janë që ka puna? Ne me ndu me pandemi, kalimi pandemi së marë do bëhet më mirë. Pa. Po situata të arë e turë në ndushë, dhe ne s'kemi që bëjmë. Sigurisht. Sigurisht sepse qeveria ka heqdor nga çdo përgjegjësi. Kështu që me 25 prill heqim qeverinë. Po kjo nuk. Edhe fillojmë marrim ato masa që kanë bërë qeveritë e tjera të rajonit. Ne presim dyshim. Biznesi i vogël do jetë në qendër të vëmendjes. E para punës se jeni shtylla kurrizore e ekonomisë, e dyta sepse jeni punëdhënës. Vetë punësuar edhe ja, sa veta ke që ka puna? Minimumi 20 veta që kanë punësuar tash. Vetë. Edhe e vështirë. Suksese. Faleminderit përbashkëta. Përbashkëta. Faleminderit. Mirë se u gje, si kaloni? Mirë se u gje, si jeni? Si jeni me shëndet? Mirë, dhe familje. Familje? Familje. Djali? Po, të mundi. Jeni gjimnaz? Po. Qa vidi? Si po jetën me online-in? Mirë. Si po jetën biznesi? Biznesi? Kemi fjallë, dobut. Dobut fare. Kërë. Ma mërë mendja, imagino ku, shkon në dyqane buke, dyqane ushqimore, dhe shikon gjendjen me gjiro që ka rranë 9-60%, imagino bizneset e tjera. Me 25 prill duhet të jemi gjithë bashkë për ndryshimin. Kjo është kryesorja. Pas kësaj gjëra do të fillojnë të bëhen më mirë. Mrekullira nuk premtojmë, po do keni normalitet. Një qeveri normale, si edhe një ekonomi normale, e cila si e normalitet dhe për ju. Si të vetëmosuar, si biznes i vogël, për fëmijët tuaj, normalitet për mes një qeverie normale. Këtë premtojmë pas 25 prillit. Por duhet jemi gjithë bashkë. Edhe masat anti-Covid që vendet e tjera i kanë marrë, ne i kemi planifikuar. Fillimisht ja kërkuam kësaj qeverie në shtator, nuk i mori për ju. Ne do t'i bëjmë realitet. Edhe ajo nuk është në një mrekulli, po 1.000 euro, një çek 1.000 euro për çdo biznes të vogël, për të paktën të kaloni këtë situatë kaq të vështirë, është një nga angazhimet e planit ton anti-Covid që do ta bëjmë realitet. E vetmja gjë që na duhet është të jemi të gjithë bashkë, sepse Shqipëria është e gjithëve, po me 25 prill duhet bëhemi të gjithë bashkë që ta marrim prapë në duart tona. Ju uroj shëndet. E suksese. Si jeni? Si kaloni? Si jeni? Si jeni me shëndet? Do fitojmë. Patjetër që gjithë sakrificën e jetës tuaj ju kalon balt këto 8 vite, teni të sigur që me qeverinë e re, do jeni në qendër të vëmendjes. E di. Nonat dhe babalarët tanë, që s'keni lanë sakrificë pa për në. 79 vjeqë, po nuk des pa e morë demokratikë. Ju jeni të fort, jo vëtë maqë, po do këzoni edhe frytet e votës tuj. Pa tjetër. Ju dhe gjithë pensionistët. Pa tjetër. Gjithë të mirë në kapitore. Falemderit, mirë pafshë. Familja si është? Mirë. Si po shkojnë punët? Si gjithane, si kompisa. Si gjithane. I vetë punësumë, besa, e? Eh? Eshte, po. Ke pas e i punësumë tjetër, apo vetë ke qenë gjithë banë? Zalëm, s'kafë në familje. Fëmit? Rritëm. Në shkollë? Pa tjetër. Qa viti? Vitë 20 klasë të
Ti kesh me jetë. Mos të dorëzo. Mo pak se 2 muaj. Do të ndryshojmë. Gjithë bashkë, me optimizëm. Se jeni njerëz të fortë, ju keni kalu vështirësi shumë mëdha. Do të kalujem dhe këtë bashkë. Mas 25 prit do e kaloni me i qeveri të rejë që do jetë në kraun të ujë. Ti bëjmë e kafe. Faleminderit, një tjetër. Që të bëjmë ne? Qëka e ditë? Me 25 prit bëjmë i bashkë, të rejë që për të qeveri, që le të rejë uja. Këtë maskara, kjo maskara me le le. Absolutisht. Meno vetëm për vetën e vetë. A maskara? Absolutisht. Maskara se zë bërë i gjumë maskaraj. Një kërëmisë që meno vetëm për vetën e vetë, atë fjarë merino. Bunker. Qa bunkera ata është rifugjo. Për ne? Gjithë bashkë, 25 prilë, ta ndryshojmë. Dekord, jam muna. Si jeni, a jeni mirë, me shtetë. E du në mirë bashkë, a jeni. Bashkë edhe ti, shumë mirë. A jeni mirë me shtetë. Shumë, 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 do fitoj Shqipëria. Me 25 prilë do fitoj Shqipëria. Ska rrug tjetër. Faleminderit, faleminderit. Si e ke emrin? Qa studion? Inxinjeri. Inxinjeri ndërtimi. Ndesha shprejnë të problemë të këtë njësimit online, të sikuro ka që shumë me dobet, shumë familje kam pas më në që të kënë aparaturat e dobet, të kënë njësimit online. Ti me që mëson? Me celular apo me kënë një tablet apo diqka? Kanë kompjuter. Me kompjuter. Në kam mundësi, po ka shumë tjerë që nuk kam mundësi të... Edhe dje takova, më thanë që s'kem jasë mundësi. Po platformë, keni platformë në anë cilës bani ndike? Kemi një vojë sistemi që bëjmë, po i ka shumë probleme. Nuk funksionon normalisht. Parat i pagoni shërbimin për cilin duhet të përgjigjet universiteti nuk e merrni. Po në përfitim keni me kartë studenti, në ulje çmimesh, në lehtësi. Kanë gjëra që nuk kanë pasi vështirësi. Jo. Edhe pjesa bonedhe që ka qenë që përfitim. Kazmës që ja ka vënë arsimet lartë kjo qeveri, asë kusht tjetër. Por ju e dini që me ne ka një platformë për të ndryshu komplet çështën e arsimit të lartë, duke nisë me ligjën e arsimit të lartë, duke vazhdu me subvencionimin 100% tarifave, për gjitha ta student që në fakt janë 90% e studentet që vinë nga familje me të ardhura 9-620.000 lekë vjetë anë muaj, dhe për të financuar si cilësinë e jetës studentit, ashtu edhe cilësinë e mësimdhënjes. Se në fakt edhe para pandemisë, po të ishim bërë investimet, gjëra do ishin, laboratorët do ishin, platforma do ishte. Pra ato nuk janë dështime që i solli pandemia, janë dështime 8-vjeçare. Dhe vinë për një arsye të vetme. Dhe nuk e kanë bajt premtimin për të financuar arsimin, paratë që duhet shkonin te studentët, paratë që duhet shkonin për t'ju bërë gati për tregun e punës, veçanti ju, po të gjithë. Po inxhinierin veçanti i kanë marrë dhe ja kanë dhënë një grusht i miqve të tyre. Prandaj kemi shumë nevojë që siç u bë bashk dhe patët mbështetjen tonë plot, prapë kemi të bashk me 25 prill. Të gjithë. 25 prilli është një ditë ku fitojnë studentët shqiptarë. Fitojnë një platformë europiane për të reformuar arsimin e lartë dhe për t'i bërë gati për një treg europian pune, që mos largoni, po të keni vende pune këtu, me pagat mira, dhe të siguroni mirëqenje, të ndërtoni familjen tuaj, afër familjeve tuaj dhe afër komunitetit tuaj, në vend që të merrni rrugë të botës. Prandaj ne duhet të jemi të gjithë bashkë, plot me besim, se Shqipërisë nuk i mungon asgjë. Juve s'ju mungon asgjë. I vetmi problem ka qenë qeveria, kanë qenë korrupsioni, ka qenë kryeministri, i cili vetëm ka folë dhe s'ka bërë asgjë. Me 25 prill duhet ta ndryshojmë dhe do ta ndryshojmë bashkë. Kur është ndetë gjithë mirë. Përshëndetje, si e, si kalon? Uroj më të mirë në. Falenderoj nga zemra. Ne dua fort gjithmonë. Edhe unë për ty. Jam demokrate, në plot. Faleminderit. Mo vjen keq sepse në çfarë do lloj partie, nuk kam zënë pozicionin tim. Jam një mësuese shumë e mirë. Shqyqyr që na janë gjithë këtë privatët, mirë kanë bërë, kurse të shi për moment jam e papun, dhe jam arsimtare, jam e mësuset ciklitullës, kam qenë dërë mësuset me flamur, në të kuptimin e fjales për mirë, por gjithmonë këto civilizma nga kanë lodhë, sepse ishte po të janë fuqi, unë vazhdo shë apunë në time si qishte. Vinë të një nga socialistët, to është e Filani, asë po e theme e mësë zua, kishe qirë për shumë klasë jam në më të ru, ku vinë dhe puna të simire njërë të dikush tjetër. Që që unë mendoj që ju të fitoni, por të fitoni për gjithë popullit, jo vetëm për... Të fitoj Shqipëria dhe të fitojnë gjithë shqiptarët. E të garantoj që do fitojnë dhe mësusit shqiptarë. Po, ishala. Si që janë, si që ju a kemi dyfishua rrogat e mbani me, ashtu e kemi prioritet rritjen e rrogave të mësusve. Sepse edukimi brezit ri është investimi më i rëndësishëm për vendin. Faleminderit.
dhe pas 2004 që kam marrë këtu, nuk kam vetë naqër në kuptimin asaj që nuk gjeta vendin që meritoja, e ndjej që e meritoja. Sigurisht, do të marrësh vendin që meriton, ti dhe gjitha shqiptarët. Faleminderit nga zemë, edhe unë, faleminderit shumë. Ti, që të kam, mirë, si ke qenë? Me shte... Ishe cilë timin... Pa tjetër. A të kare pak më këtej që mos të blokon. Për shtetje. Sa vjeqë që? 28 vjeqë. 28 vjeqë. Pëndirët edhe... Qa profesioni ke? Unë security punoj, të shi aktuali isha mi pa punë. Po. Edhe dua të shkoj... Sa ko ke pa punë? Po bëga dhe një mure pa. Zoti. Si e? Shkoj diku jashtë. Pse edhe unë kam familje, si gjithë shokët e mi, për shumë... Ekonomia është shumë e ullit. Nuk e ti edhe pagat janë pakta. Ekonomia është ditën e vetë më të zezë. Jam i detyruar të largohem jashtë ti veri sepse... Jo, ti do të bësh gjithçka që ta ndryshojmë të vend. Po tjetër, normal. Se Shqipëria syt nga rinia i ka. Dhe ne do bëjmë gjithçka që ti nesër të kesh mundësinë të punosh ashtu. Pjesa kryesore e planit tonë ekonomik është hapja i 110.000 vendeve të punës, çka do të arrim duke thith investimet tuaja, duke gjallëruar ekonominë, duke zgjuar energjitë e ekonomisë kombëtare. Me ulin e taksave, me ulin e çmimit të naftës. Ato që kanë bërë vendet e tjera, që ja kanë dalë ta përballojnë krizën shumë më mirë se sa ne. Ju do të bësh gjithçka, mos na humbësh shpresën. Inshallah, shpresojmë se kjo është më e mira për ne. Bashk me 25 prill, sjellim ndryshimin. Okay. Dhe kjo do të bëj pastaj që çdo kush të fitojë. Absolutisht. Atë që meriton dhe atë që ka nevojë. Rastin tënd një vend pune, të mirë paguar, që të mbash familjen, ndërtosh familjen, edhe ti jesh i kënaqur me veten tënd. Faleminderit për fjalën. Si je? A je mirë? Ku je Flori? Si je, përshëndet? To, 84 jam, do i vë për para të gjithë. Të falenderoj nga zemra. Fitore e këtë shqipë. Të falenderoj nga zemra. Do i të fitore a jote dhe gjithë shqiptarve. Edhe gjithë pensionistëve shqiptarë. Shmimet janë rritur, pensionet me pikatore. Do bëjmë gjithë shka një mëjtë. Falenderit. Të uroj gjithë të mira. Faleminderit. Të uroj faleminderit nga zemra. Të na heqësh aty që na ka hedhur pranga dhe smarim dot. Do t'ju heq, do t'ju shirojmë. Të gjithë bashk. Të uroj gjithë. E do ta ndryshojmë. Faleminderit shumë. Shëndet dhe faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje. Si jeni mirë? Si kalon? Amazë na ka artu shpirti. Duhet gjithë bashk 25. Pa diskutim gjithë. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Përshëndetje. Si jeni? Si kalon? Mirë. Si jemi shtet? Si kalon? Student? Jo. Familjar, sa kohë kemi humbur punën? Ku ke punu? Nga gjend shitjesh. Sa kohë ke? Që ke dalë nga puna? Ka një 2 javë. Ja. Gjendja shumë e vështirë ekonomike, rroga skandal. Ne çfarë të themi, moje e super çka një. Ka 8 vjet krizë ekonomike, pandemia vetëm ja nxori pedët lakrorit sistemin në Shqipëri. Kemi një vit që i kërkojmë qeverisë që paratë të taksave që ju ka marrë shqiptarëve, t'ju kthej shqiptarëve në kohë pandemie. Në vend që të bënte këtë, ja ka dhënë një grusht i oligarkësh. Dhe kjo është arsyeja pse jeni këtë krizë, kjo është arsyeja kudo që shkoj, takoj njerëz që kanë mbyllë dyqanin, kanë mbyllë biznesin ose i kanë zgjerë nga puna. Kjo është emergjencë kombëtare. E para punës shëndetësia, e dyta ekonomia. Kështu që me 25 prill duhet bëhemi të gjithë bashkë. Të gjithë pa dallim. Për veten tuaj, për familjet tuaja, për Shqipërinë. Faleminderit. Si e? Si kalon? Si jeni? Si jeni nonës? Si jeni? Mirë. A jeni mirë? Po e morëm vesh edhe ka një 10 minuta, 5 minuta. A, sa. Ne kemi lulin. Jeni pensioniste? E di çfarë po i thosh këtij djali? Çfarë po i thosh? Ti lulzin bash apo vesh me bon nerës e vap, popullin e varfën e pensionistët. Ato do çizën më pas. I kemi në qendër programit ton. Në Mjerin. Me 160 lek 41 vjet punë kam bërë. Të betohen. E në kjo shoqja ka punu në Meksi, me vitet të tëra, kur një puni, mërin pensionin, hajni pith për gjithë mund. Kjo e të sa pensionisme, të shi ka dhe më pjesë e nasë nuk. E din që ku ka rritë populli jonë. Është shumë e pa drejtë dhe nuk ka pse tjetë këshu. Shqipëria i ka mundësit t'im shtesi ata që kanë shkri jetën pa. Për ne. Si ju në keni rritë me 100.000 sakrifica. Pa disë. Dhe unë ju garantoj që ato mundësi që të Shqipërisë për t'ju pështet, për t'ju rritë pensionet, që sot, kjo qeveri, ju a ka marrë ju dhe ja epi grushti njësve dhe ju a kthejmë ju. Inshallah, inshallah. Vëtëm ju dumë t'jemi gjithë bashkë me 25 prill. Inshallah, se pa, zodi, pa diskutim. Duhet me largu këtë që t'filloj në ndryshimi. Pa ishullah. Edhe rritja pensioneve. Inshallah, inshallah. Shëndet. Shëndet, runi veten, runi veten. Të mbrov zot. Faleminderit, bashkë me ju. Faleminderit, faleminderit. Përshëndetje. Si jeni? Si të kam?
Si jeni? A jeni të fort? Jeni respektuar. Me shëndet mirë keni qenë? Mirë. Ruajni veten. Si pleqësim. Ruajni veten. Patjetër. Se tani t'ju ruajmë ne, të ruani veten këto 2 muaj. Patjetër. Deri me 25 prill. Pastaj do kujdeset edhe qeveria për ju. Patjetër. Kur t'jemi gjithë bashkë. Kemi shumë, shumë dëshirë. Faleminderit shumë. Jeni respektuar edhe ju. Faleminderit. Faleminderit nga zemra. Si kam, si kalon? Ke kështu gjëra për festa, për ditëlindje, falënderoj nga zemra. Shumë respekt për ju. Respekt dhe mia. Shumë respekt dhe Zoti qoftë me ju. Zoti qoftë me Shqipërinë dhe me shqiptarët dhe do të jetë. Patjetër, patjetër. Dhe ne do jemi gjithë bashkë me 25 prill dhe pas 25 prillit qeverinë e re do ta keni në krahun tuaj. Patjetër, patjetër. Turë shëndet të gjithë mirat. Faleminderit.